Ja ku kthehem përsërisht që kohë nderuar, jemi në bisedë me dy intelektualët që përfaqësojnë dy partitë të mëdha janë së Bashkuar të Amerikës, zoti Luma i Partinë Republikane, pa kandidatin Donald Trump dhe zoti Luke Junçaj përfaqëson Joe Biden, kandidatin demokrat. Ju zoti Junçaj, para 4 vjetësh Trumpi vinte si një zgjidhje e re në Shtetet Bashkuara të Amerikës, një rast i rrallë i mundit të gjithë dhe fitovi. Tani do të përsëriti suksesin e vitit 2016. A është më favorshëm tani aktualisht kjo kohë? Unë mendoj se edhe demokratët, por edhe këta që bajnë sondazhe, kanë marrë masa, mendoj se i kanë korrektua ato gabimet që i kanë bërë në 2016-ën, i kanë faktorizua ato elemente që nuk i kanë pas faktor atëherë, dhe nuk besoj se do të bajnë gabim. Por një diferencë e madhe mes 2016-ës dhe 2020-ës është se në 2016-ën Trump i kishte një mesazh të qartë. Tani nuk ka, ai mesazh nuk ka aq i fortë sa ishte në 2016-ën. Për shembull, një nga gjërat që ai premtonte se do të bante, me të cilën ka fituar shumë vota, ishte se do të rregulloj tregtin, apo trade, tregtin me shtetet e tjera. Me Kinën, së pari, NAFTA me Kanadan dhe Meksikën, North American Free Trade Agreement. Ishte një nga gjërat. Tjetra ishte për me drain the swamp, si që quen të aj, që do të ndryshon të politikën në Washington, do të heqte politikanët e karrierës, e tjera, e tjera, dhe për të ndërtua murin me Meksikën. Këto ishin tre mesazhe me të cilat ka marrë shumë vota në 2016-ën. Për suksesi i tij në tri këto lëmi është i kufizuar. Së pari, tregtin, NAFTA ka ba një ndryshim në ta, por jo diçka substanciale. Ka ba tregti me Kinën, ka shkaktua shumë tavaze, por në fund nuk e ka regulluar problemin. Deficiti me Kinën vetëm është rrit. Nuk është tregtia me Kinën ma e mirë tani, se ishte para 4 vjetëve. Sa i përket politikanëve në Washington, as aty nuk ka pas fare sukses. As me murin me Meksikë, nuk ka bërë diçka, po jo ashtu si që ka premtuar ai, jo ashtu si që i ka tërhequr njerëzit se do banë murin Meksika e tjera e tjera. Pra, mesajji i ti, i 2016 ka kënë shumë i fort, tani është, në krasim më atërë, është shumë i dobë, se tani nuk flasin vetëm fjale, po tani flet rekordi i ti. Flasin të bamet e ti. Pra ta, a i ka premtuar shumë gjëra që s'ka muj me i arrit. Jo për prodhimin e qelikut, për qymyrin, tjera e tjera, kjo ka tërhequr, a kënë shumë atraktiv për shumë njërës që kanë punu në industri, por në të vërtet nuk ka prodhuar, nuk ka dhënë rezultat në ato lami, pra ndaj nuk besoj se do të ketë përkrahen që ka pas para 4 vitesh. Urdo të di, Valentin? Falemderit, kjo mendoj se është një version komplet negativ, komplet i pa bazë. Presidenti Trump, he's a man of his word. A i jep premtime dhe i bën premtimet. Në historinë e shumë dekadeve, kjo është presidenti që ka majtë ma shumë premtime se gjithë presidentet më parëshëm. Ekonomia amerikane në 50 vite ka rritë dhe i parë pandemisë, kishte nivelin më të lartë në 50 vite. Gjatë presidenti Trump. Papunësia ra në nivele rekord për 7 vitet e fundit. Numri i papunëve në shkallë kombëtare ishte më i ulti. Numri i papunëve afrikan-amerikan ishte më i ulti, që ne shumë jena dëshmitarë që gjatë presidentes Obamës, këtë zona, të më thonë, black community, kanë kënë shumica në welfare, kanë marë ndihma financiare, dhe ato ndihma ndoshta i kanë përdorë për weeds, për gjana, të tjera, nuk kanë punu. Sot, me politikat e Trumpit, nuk ka ofru pun, nuk ka dhe motivim, njerëzit janë punë, po punojnë. Edhe shtresat aziatike, dhe më thënë, Amerikanën nga Azia, edhe kjo është një fakt, se numri i papunve nga Amerikanën nga Azia, edhe nga Kina, edhe nga kontenet e tjera, është në nivelli më të ulët historikisht, në dekada. Edhe numri i trive, në 50 vitet e fundit, në një sondazh,
që thot në 50 të fundit numri 3 vet pa punë është më i ulti në i thon 6 dekada, qysh në vitet 7 dekada, qysh në vitet 50. Po ashtu 95% e prodhuesve në Amerikë janë optimistik, janë optimist për presidentin Trump se do ta marrë ekonominë. Vetë demokratët e pranojnë se Trump ka keni suksesshëm në ekonomi. Prandaj mos përqendrohen ekonomi, Trump është i vetmi që do ta marrë ekonominë gjallë e do ta zhvillojnë në 4 vitet e ardhshme. Jo, ekonomia ka qenë shumë mirë para se marr Trump. Nuk është se ky ka bërë gjëra magjike me ekonominë. Ekonomia ka qenë rritje për 7 vitet e Obamës. Vitin e parë ka vazhduar në ramje sikurse ka filluar me vitet e fundit të George W. Bush. Pra Obama ka bërë shumë për ekonominë dhe e njëjta gjë ka vazhduar këto vitet. Asgjë më tepër nuk është bë, vetëm një vazhdim i rritjes së ekonomisë. Por nuk kisha fjalën për mesazhin. Çka ka bërë për me ndryshua politikat në Washington? S'ka bërë asnjë sen. Në Kongres janë të njëjtë njerëz, edhe në Senat, edhe në shpinë e reprezentuesve, pra asnjë sen. Murin që ja ka kënë një mesazh i fort me cilën ka fituar shumë vota, se mendoj që emigracioni ka kënë gjëja numër një me cilën e ka fituar zgjedhjet e 2016-ës, as nuk ja bëri Meksika, bile dhe i thanë atij që as nuk duam me ndëgjuar për atë punë, por tash në mënyrë private ka bërë një pjesë të murit, po nuk është as gati me arrit ata, edhe nëse vazhdon me kënë president për 20 vite që nuk mund të bëhet. Po jam dëshmitar që janë bërë 350 majla të murit, edhe kjo ka ndikun ndjeshëm në ullin e kriminalitetit, në depërtimin e drogës dhe të kriminalitetve nga pjesa tjetër kufirit, po besoj të flasim për emigracionin në pjesën tjetër, që ose e dakord për pjesën e debatit, por si e përkëtën të 7 milion vende punët në 3 vjetë që hapi me president Trump. 500.000 vende punët u hapin vetëm në industrinë e makinave, 170.000 vende punët vetëm në Michigan. Kjo është sukses. Biden i ka shit punë në Kinë, në Kore, në Meksikë, gjithkund. Trump po e inkurajon bizneset që të punësojnë. Historikisht, sot numri i Amerikanëve të punësuar ka rekordin më të lartë. Shikoje, verifikoje. Amerikanë të punësuar sot janë në nivele më të lartë historikisht. Ska pas kur Amerikanë më shumë punësuar. Kjo është nga mbyllja e kufirit që t'i japë punësi, po si, t'i japë punësi vetë për punësi Amerikanë. Para COVID-19 ka pas një numër të madhë punësore, por... Ta bëjmë rrë, por jo sot. Mbyllja e kufirit, sigurimi i kufirit, dhe japë duke edhe në mundësi vetë popullit Amerikanë të për punë, ka rritë numër e popullësis të Amerikanë që t'janë punësumë sot. Se kufiri hapur gjithmonë ka pas mundësi për një ekonomi fiktive, njerëz që punojnë në të zezë, kjo po shkon drejt shurjes. Presidenti Trump është për emigracionin e kontrolluar. Emigrant ka pasë do të vinë, por në mënyrë kontrolluar. Unë suportoj emigracionin e kontrolluar. Mendoj se kohrat kanë ndryshuar shumë dhe Amerika duhet të dijë se kush hyn e kush del nga ky shtet, dhe ajo nuk është problem as pak, po emigracioni nuk i ka marrë punët amerikanëve. Emigrantët kanë punuar punë që amerikanët nuk i duan. Ata punojnë në fushat ku mbjedhen gruri, kollomoçi, patatet e tjera e tjera. Do të thonë shumica e tyre punojnë në ferma, në farms. Ashtu që emigrantët vetëm e kanë ndihmuar, në vërtet, ne duhet jemi shumë falenderuës që kemi emigrant në Amerikë, se gjarat në supermarkete do të kushtonin shumë ma shumë sikur, ata mos të ishin këtu dhe mos të prunin. Po me gjithë atë duhet tjetë nën kontrol ajo hyrja dalja, duhet të dim se kush del. Historikisht, qysh në vitet 60-ta, Amerika ka pru miliona njërz nga Amerika Latina me programin e quajtur Bracero, program që kanë punuar në ferma, do më thonë, ne na duhen ata punëtor. Por, nëra se si vinë, ajo duhet sigurisht të jetë të kontroluar nga autoritetet, nga shteti, nga emigracioni. Cili është vlerësimi juaj për dy debatet që janë bërë midis dy kandidatëve? Po, faleminderit. Unë do të përqendrohem tek pikat kryesore, shkurtimisht, po e marr nga para, tek pandemia.
Pandemia sigurisht që ndikoi në këtë fushat gjellore, edhe është argumenti kryesor që po debatohet sot, por për mendimin tim, presidenti Trump ka kënë krytë detyrës, i ka pa gjithçka ka kënë mundur e mujtën për minimu, për me endalu këtë përhapin e virusit, që ishë në fillim kur ndodhe kjo lajmë kjo rrezik për populatin, e shpalli zonë, e për shpalli periudhë të pandemis, me 31 janar e mbylli kufirin me Kinën, me shtetin e Kinës, pra gjithë shtetasit që vinë nga Kina nuk lejoheshin të vinë në Amerikë, dhe kjo sigurisht që ndihmoi në parandalimin e kësaj pandemie. Si që thotë edhe vetë presidenti, nga këshilltarët e ti, po të mos ishte marrë asnjë mas, ose mos kishte punu kjo administrat, parashikoheshin të ishin rreth 2 milion të vdekur, por për mendimin tim, administrata e presidentit Trump ka kënë krytë detyrës, i vetëmi fakt që të fushatës e Biden përdorin është numri i viktimave, po kjo shkon gjithmonë në raport me numrin e popullsisë, që po ta marrin në raport me numrin e popullsisë, nuk është më i lartë se në vendet e tjera të botës, pandemia ka kënë rangut botëror, jo vetëm në Amerikë, nuk ishte për fajin e presidentit Trump, as për fajin e kandidat Biden, po është një pandemi botërore që nuk njeh kufi, i kap gjitha partive, gjitha besimeve, kështu që nuk duhet të fajsohet asnjë person, por i vetëmi argument që demokratët kanë, që sot e propagandojnë, është sepse presidenti Trump e ditë në muajin mars se rrezikun e pandemisë, por nuk e tha, vetë presidenti Trump e theksoi se ato informacionet që janë nuk mund të jepen hapur për publikun, që të mos kërën panik. Paniku është i rrezikshëm në një popullsi të madhe këllon në Amerikë. Presidenti Trump veproi si burr shteti në kontrollimin e pandemisë, edhe në hapjen e informacioneve. Më kujtohet në gjatë luftës së dytë botërore, ky ministri i Anglisë, Churchilli, në atë kohë kur Anglia po bombardonte muret e Londrës, çfarë bëri ai? Ai doli mbi chatin e ndërtesë ku jeton, aty e dha fjalimin para njerëzve, që do të thotë, i qetë, mos frigohesh në këto situata të rrezikshme, dhe krijon përçon mesazhin tek tjerët që mos u friksoni. Edhe kjo, edhe presidenti Trump me këtë po thotë, mos u friksoni nga ky virus, virusi është i kontrollueshëm. Edhe vetë këto shkencëtarët e Partisë Demokratike thonë që për moshat 50 vjeç rreziku i vdekjes është zero. Në moshat 50 vjeç. Vetëm për rastet afërsisht zero. Vetëm për rastet që njerëz shumë të smur mund të efektohen, për moshat mbi 70 vjeç është 99%. Për moshat mbi 80 vjeç është 98%. Po të lutem kur të bësh 50 vjeç, njerëz do të vdesin për njerëzve. Por frika që kapuloi, që kapi krejt jo vetëm Amerikën, por gjithë botën, kjo ishte e qëllimshme që të kontrollojnë botën edhe të ketë efektet e tjera në parësitë ndryshme edhe për zhvillime lokale. Tek aspekti i dytë që i debatit duhet të përshëndon për ekonominë e thamë, që vetë presidenti Trump nuk ja vlen të debatohet se është një i suksesshëm, një i biznesit që premton shumë për ekonominë amerikane për katër vite të ardhme, edhe as vetë demokratët nuk përshëndrohen te kjo. Një fakt tjetër që nëse kthehem tek pandemia është se demokratët përshëndrohen vetëm tek numri i viktimave, 220 kusur viktima. Kjo është argumenti vetëm që i dalin për para Amerikanëve, pa në një propozim, pa në një program, pa në një shpresë të re. Unë po e lidhe këtë numri i viktimave edhe me si parti demokratike që e suporton abordi krijon 42 deri në 60 milion vdekje në vit, në gjithë botën, edhe është Biden, dhe vetë partia demokratike që e suportojnë, dhe për thënë, këto e në vdekjet, dhe për thënë, kjo parti, është kriju parti, unë e quaj se parti e vdekjes, merre me numrat e pandemisë këtej, nga ana tjetër suportojnë abordin që kriju në vdekje, edhe vetë kandidati Biden në debatin e parë tha, unë jam partia, dhe për thënë, kjo është kandidati i vdekjes. Në e vdikë Biden? Mënda e njallë, është Biden, zotë i ju? Në gjallë, Biden është shumë i fort. Do të ndërpresim bisedën këtu, më falin, shikos në eruar, shikojmë pas pak.